Shtëpitë përmbytura, rrugë të bllokuara dhe qindra hektar tokë bujqësore në ujë. Kjo është situata e krijuar nga rreshtet e dendura të shiut në Lezhë. Problematika më e madhe u paraqit në fshatin Lalmiri, ku dalja nga shtrati kanaleve kulluese përmbyti disa banesa, e të tjerë u rrethuan nga uji. Banorët thonë se kjo gjendje nuk ishte parë prej shumë vitesh, ndërsa shtojnë se dëmet e shkaktuara janë të mëdha. Shumë problem. Ku ka lekë këto kanali, qytet kanali Monatei, no? Ne na ka disa herë tjera 30 cm ujë në shtëpia. Tash për momentin jo, po kur të kaloj e këtu po. Këtu shtëpia cipë? Dhe vë s'kanë shumë to, dhe tu jardha e 70 cm. Kishtë ndodhur diçka tjetër për parë? Ka ndodhur para disa vjetë bon, 2009, 2000, kështu ka qenë. Vërshimi i përrendve e malor blokoi rrugën e vjetër Lezhë-Milot. Shumë makina u bllokuan nga uji, niveli të cilit në disa pika arriti deri në 50 cm. Këtu do të ishin hap kanalet. Janë mjetet ka një javë tonet në kokët kanalit dhe nuk është hap asnjë metër kanal. A bllokoi rruga këtu? Po normale se po s'u hap gryka kanalit, tu vetëm të punu privat kanal mjetet private këtu të punu. Janë bllokuar disa mjete. Një kam para shtëpisë teme, një është më tonë që duket, disa tjerë kanë marrë katër hek me litar vetë kanë hik me të. Kalohet. Jo, nuk kalohet. Jo, si shef vet, nuk ke nevoj. Rreshtet e shiut sullën probleme të shumta edhe në qytet. Kanalizimet nuk e përballuan nivelin e prurjeve dhe uji vërshoi në rrugë dhe lagje, duke vështirësuar lëvizjen e qytetarëve dhe automjeteve. Gjithashtu përmbyten edhe oborrët e shkollave nënvjeçare Gjergj Kastrioti dhe Beslidhja. Hyrja nxënësve dhe mësuesve ishte e pamundur duke sjell pezullim të procesit mësimor. Nënkryetari i bashkisë së Lezhës Ermel Pacaj thotë se ka patur rreshtje të dendura shiu brenda një harku kohor të shkurtër, por situata po mbahet nën kontroll dhe po ndërhyet në pikat më problematike. Shkartimi vazhdon, por volumi është i lartë i rreshjeve. Na ka sjellë përballë një situatë e cila të themi vërtetën e ka rënduar, por është diçka jo për të shqetësuar, sepse nuk kemi problematika të theksuara dhe përimi po funksionon. Që do të thotë, në momentin që si pas pare shqimeve, që në pjesën e dy të ditës do kemi një rënjë të volumit të rreshjeve, do kemi një situatë normale në qytetin e Lezhës. Do të bie gjithë zonat, në fakt është monitorim, po pritet ndërhyrje, fillimisht normalisht aty ku ka probleme, por më pas dëme në shtëpi, në njerëz, dhe pastaj në akset rrugore. Fatmirësisht kemi një situatë si dash, e gjithë në kontroll dhe shpresojmë që të gjithçka të jetë në rregull paktën në infrastrukturën e kullimit për sa i përket pjesës së hidrovorit, sepse në kullim kullimi po funksionon. Gjithashtu rreshjet kanë sjellë dhe shtim të prurjeve të lumit drin, e përrjelloi ka dalë nga shtrati në disa pika, por fatmirësisht pa shkaktuar dëme.